Ish konkurentja e emisionit për puthën Analeshi. E ftua në një emision televiziv, është përlotur, teksa ka folur për jetën e saj private. Ana ka treguar se para dy vitesh është njohur me nënën e saj biologjike, se ishte ndarë nga ajo në moshën 3 vjeçe. Subscribe channelin Shqipe që të informoheni të parët me lajme nga showbizi. Ana tha se është një temë të delikate për mua dhe unë nuk kam se si të mos jem e ndjeshme. E kam njohur vitet e fundit, jetoj me të prej 2 vjetësh dhe jam shumë e lumtur që e kam njohur. Që ajo ma një, mua dhe lumturoj që jam pjesë e saj, shtoi Ana Leshi. Ish konkurentja e përputhën. Tregoj se po planifikon të hap një shoqat për vajzat, që sa po dalin nga shtëpia e fëmijës dhe nuk ka një ndim. Është shoqat për vajzat, pasin dalin nga shtëpia e fëmijës, mosha më delikate 16 deri në 18 vjeç, që për fat të keq ndodhen në mëshirën e fatit, tha Ana.